ta të duash. Nuk ta heqin dot fjalën, pavarësisht kënaqje që kishin përgatitur duke vënë gardën aty se kishin menduar që neve do i bindeshim urdhrave antiligjor dhe antikushtetues. Jo. Nuk do t'i bindemi. Fillojmë brëm 4 orë dhe do vazhdoj çdo ditë. Harrojeni që juve do na ishin të drejtat e deputetëve, harrojeni që juve do na ishin të drejtat e opozitës. Jemi në këmbë. Asnjë hap pas nuk do bëjmë. Jemi në këmbë me Molotov. Molotovi ishte vetëm po, mesazhi i parë. Mosbindje civile filloi dje dhe do e keni çdo ditë mosbindje civile. Nuk na mbyllni dot gojën. Nuk na ishin dot të drejtat. Nuk na shkeni dot me këmbë. O Molotovin, o kushtetutën. Jemi në këmbë. Gjithë qytetarët janë në këmbë dhe ja u demonstruan dje. Harroje që ti me vendim, me vendim të Klotilda Bushkës do përjashtosh 24 dënime kolektive. Ka ngelur vetëm për ti internuar, gjithë do çojnë në internim. Çojnë në internim, se vetëm kjo ka mbetur. A ka në qofse një njeri dhe një majorantë që s'duhet ketë gojë që të flasi për kushtetutën jeni ju. Ju që votoni kundra vendimeve të gjykatës kushtetuese, ju që i garantoni mbrojtje politike deputetes Olta Gjatçka sepse kështu mbroni Edi Ramën, ju që votoni abstenim dhe kundër një vendimi të gjykatës kushtetuese dhe jo një herë, por dy herë, dhe ky është pengimi drejtësisë dhe kjo është shkelje kushtetutës, ju që fusni në burg deputetët me nenin 55 për agitacion dhe propagandë, ju që përjashtoni deputetët pa rregullore, ju që përjashtoni deputetët me hamëndësimin tuaj për 2 muaj duke i hequr mandatin që i kanë dhënë qytetarët shqiptar, ju që mendoni që do na përjashtoni duke përdorur gardën si një milici private security që fuste nga dyert e banjove deputetët e PS-s dhe nuk lejonte deputetët e PD-s që të futeshin në seancë plenare, ju që keni shkatruar sistemin arsimor në Shqipëri, ju që keni lënë, po, ka me procedurën kjo, ka me procedurën kjo, sepse që ti, sepse, i ka dal një skenar, kishin skenar tjetër, e kupton, kishin bërë skenarin tjetër poshtë. Do duhet që ti të tosh një afer, mirë mandatin, po shif gjërat e tjera, problemet e tjera, sa do t'i këtu, militantin e eriditjes, nuk e shpëton do të vetën nga gjithë zullumet që ke bërti dhe gjithë tjerët këtu. Kështu që jo praset, mos i ndërhyjë kolegës. Zoja Vokshi, kam disa kërkesa unë procedurale që ti kuptoj dhe zotin Ndreca. Nuk e to e do të një aferë në qofë se një qeveri dhe një majorancë nuk respekton as ligjë, as rregullore, as kushtetut. Kështu që ne do t'jemi këtu garant që të respektohet. Po ti ke bërë avokatin, ti ke bërë avokatin. Qa do e doshti? Ti ke qënë parë? Nuk kam baruar. Ne do t'jemi këtu, garant zotin Dreca, që ti të mos na përjashtosh pa ligjë dhe pa regulore, që ti mos pysësh dëshmitarët në shkeljet kodit procedurës penale, në thuaj mendimin tënë, cikur jemi teme lirë këtu në gjimnaz, te kësa a i zotria thoshte nuk kam as një detyrë për sterilizimin, dhe ti thu e mi folë për qa ke qefti, sepse do të mbash komisionin me demek nuk vjen opozita dhe ju pohetoni, sepse ti ke shkelur kodin e procedurës penale, te kësa doktori atje qomo të thoshte që nuk kam as një lidhje me këtë, ne nuk jemi këtu që t'ju bëjmë juve fasadën se gjoja po funksionon demokracia dhe gjoja ju jeni të hapur të toni, ne jemi këtu për një jetim të vërtet. Ne jemi këtu që mos ju lejojmë juve që të grisni kushtetutën, ta meni ta bëni kushtetutën copet qik, edhe ta bëni këtë vënd copet qik si që keni bërë, sepse ne do ju qëndrojmë për balë dhe do na keni për balë, sepse ne nuk do lejojmë juve që me gardë republikës e me ushtri e me polici që i hedhë Molotovin qytetarve mbrapq, ju nuk mund të qeverisni të qetë, ju nuk mund të hetoni aferat që keni bërë ju, ju nuk mund të garantoni as lishmëri, as rend kushtetus dhe as më pak besimin e shqiptarve që ky parlament po funksionon. Nda jemi në sot tu, nda ju nuk na ndalët dot as me gardën e republikës i kishit printuar
urdhrat që bënit nga zyra e Peleshit, të ishin bledhur atje juristët e mëdhenj se si shkelet kushtetuta dhe se si shkelet rregulloria dhe dënuat deputetët me 40 ditë e me 60 ditë. Kanë hequr mandatin. Kanë hequr mandatin. Se të ishin mandatin, se po të kishit mundësi, patjetër mo do na kishit zëvendësuar me ta. Ja, firmëtarja atje se duhet përjashtohen, sepse sipas jush, sepse sipas jush, sipas po të gjithë janë spak të homo, po ka njëri që së spak të. Sepse si pas jush, gjithë, dëmi, sepse, zoti,